Në kuadër të 150 vjetorit të lindjes së poetit kombëtar Gjergj Fishta, Unioni i Gazetarëve Shqiptar Qarku Lezhë nisi parin e aktiviteteve në nder të kësaj figure të shquar të kombeton. Të pranishëm ishin personalitetet të shquara të publicistikës dhe gazetarisë, të cilet vlerësuan këtë aktivitet që nderon figurën e Gjergj Fishtës. Ndërkohë ndan disa çmime për personalitetet të shquara që kanë dhënë dhe vijojnë të japin kontribut në letërsi dhe gazetari. I falënderoj shumë sinqerisht dhe përzemërsisht degën e Unionit, Unionin e Gazetarëve, që na kanë kujtese edhe neve në këtë vlerësim, njëhem shumë i nderuar. Është një nder dhe privilegj shumë i madh për mua të tërheqë një çmim për një mirëditor, si duhet Deda, i cili ka shkëlqyer nga zëri, duke lëvruar një zhanër i cili është sa i vështirë aq edhe interesant, siç është reportazhi. Dhe uroj që secili nga ne që ndodhet këtu, si duhet Deda, sadopak çdo ditë të ti në punë, në profesion, të kontriboj që ky qytetaria të bëhet çdo ditë më e mirë. Besoj që kjo ishte si një punë karikimit ose reingarkimit me energji të reja për punuar në vazhdim edhe më shumë dhe për dalë sa më shumë duke mbështetur edhe ata që thanë zoti Alban për qytetin tonë dhe për zonën tonë. Më vjen mirë që ai nuk është i harruari i djepit për i kulindi, i djepit që u rrit dhe i djepit që u përkundi për plejadat të tëra të gazetarve jo vetëm në rangleshe e rajoni, por dhe më tej. Për mua është knajsi që në emër të Unionit Gazetarëve Shqiptar të startojmë sot, edhe pse është një nismë lokale e Unionit Gazetarëve të Qarkut Lezhës, që të sillim në vëmendjen tonë si një stimul për atë që unë e konsideroj ambicien profesionale të komunitetit tonë, një nga emrat më të mëdhenj emblematik të kulturës shqiptare. Është një nga personalitetet e mëdha që përcaktoi rrotet e mira të shoqërisë kombëtare. Ndjehemi të lumtur dhe krenar, duhet ta themi që bëj pjesë të treve ku Fishta jo vetëm ka origjinën, jo vetëm ka kontributin, por në fakt ka lënë gjuhët pashkryshme në historinë kombëtare dhe natyrisht lokale po e po. Lezhë ka patur dhe ka emrat e shquar në gazetari dhe shpresojmë që edhe brezat që po vazhdojnë këtë rrugë të jenë po kaq të mirë, po kaq produktive dhe në vazhdimësi, ashtu si që Gjergji lançoi, ne t'i aportojmë çmime të merituara atyre që vërtet do të keni kontribut të çmuar në fushën e gazetarisë. Kjo është era e parë që Unioni i Gazetarëve në Lezhë zhvillon një aktivitet të këtij lloji, duke mbledhur përfaqësues të mediave në të gjithë vendin.